Të them drejtën, Gjergji, ka kënë ndeshja parë miqësore në Bullgari dhe kam marrë bluzën e numër 8. Momenti që e kam vesh, të them drejtën, më kanë shku lot. Ishte gja e po parashikume për mua, e po imagjinume, pse thosha deri dje, duke i parë të lujtë në stadium ose në televizor, sot jam unë pjesë e çfarë ekipit me emër si njifet Vllaznia në Shqipëni. Dhe Asit Hafizi në momentin pavi, me gjithë sa njërin Asit Rakiqi, tha: "Profe, që ke? Po më duket si ëndërr, si sa të në me vesh të e ditë kush e ka vesh këtë bluzë." Në ishte i gja e i pa me gjinushme për mu, të them drejtën. Çfarë ka qenë dhe çfarë është Vllaznia për Altin Xhahysën? Gjaku i trupit. Dhe do të vazhdoj të jetë, derisa të kesh frymë. Derisa të kem frymë.